Përshëndetje Egzona, më tregu ku jet saktësisht dhe çfarë është rrëfimi? Mirëmëngjes, Erben, për ju vajtë një sudhë dhe për krejt ata që prandjekin në këto momente, ndodhemi në lagjën numër 6 në qytetin e Skënderajt, ku po vazhdojmë të raportojmë në lidhje me dëmët e cilat ju kanë shkaktuar vërshimet familjeve dhe bizneseve të këtyre komunave të cilat janë prekur nga vërshimet, dhe sot jemi pikrisht tek familja Gjokaj, ku do të na rrëfe dhe do të tregoj për dëmët e cilat ju janë shkaktuar nga këto vërshime. Zotri Gjokaj, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, unë jam Yusuf Gjokaj. Jam 5-antor familie, jetoj me social. Atë ditë e këna përjetu të mejrën. Të mejrën e ka përjetu e shenë edhe vetë gjendjen që është mërana, që na ka bo. Ku kini qenë ju gjatë kohës kur kanë qenë vërshimet? Na qëtu e na konë, po për momentin na hinkerë, se s'kena gudzu me najtë mërana, se dhe është për na bonë, edhe kur mëse jenë u... I disë pa këtë gjendja, e këna morë e këna pasru shpinë dhe për rinja së të, s'po kemë ku më shku. Pra, mbrenda, po him mbrenda, po e shofim pa humbur kohë, dhe na tregoj lutem se sa dëme ju ka shkaktu, deri ku ka qenë uje? Uje ka qenë deri këtë, se s'po shqinjet, deri këtë, do me komplet një dhumë më ka prish. Por, në fakt, Arben harova ta cekja se përshkak që shtëpia ndodhët në mes të dy kodrave nga ana para shtëpis dhe mbrapa shtëpis, uji ka dëpërtuar edhe nga pjesa lartë edhe nga pjesa poshtë dhe wow. I ka dëmtu murët lartë dhe pjesën e poshtë të shtëpis. Atër, kjo është bomba po, cilën tashmë... E ka prishër të komplet, është e papanoshme. Si që përshenë që krejtë e ka prishë. Krejt e ka prishën, apelej të komunat, të tonë dhe të vindet të mashujnë gjendjen time, jetaj me social, 5-antor familje jam, dhe të shujnë gjendjen qysh e ka bu, që, pa vanush, më kejt i ka prishë, krejt. Krejt i ka prishë. Ndërko ju për qëndroni këtu, sepse nuk keni ku të shkani. Jo, s'kem ku më shku. S'kem ku më shku. A ka qenë dikush prej komunës mi u pa? Jo, s'ka qenë halo, do harë që ku morë, në tjetër sanë kur gjithë ku morë, heç. A keni dërgu ju kërkesën në komunë dhe me ju të rëgu për dame cilë e bashkë atush? Po dje i kom dërgu dhe letra e edhe thanë dalëm, ta shumë gjendjen. Të këqyrum të arsha dhe që po bojnë. Ndërku ju atë natë keni qëndru në makinë? Në makinë kena qëndru. Gjithë natë në makinë. Makinë në ndajzër, edhe që atë kena qëndru gjithë natë ndajë u pashotu ujë. Se u pashotu ujë, në olë me shuqën këtë edhe këna pasër u shpinë. Në ndërko, zotri, Isufi, keni edhe energji elektrike, nuk ju ka ndalë, apo? Jo. Ku po jeton aktualisht? Ndërsa, më tërgua që keni frikë që ndroni në shtëpi këtu në dhomë brenda, përshka këse mund të bije edhe pjesa. Po, mund të më ro, se këto qështë shpeshene që, mund të më ro krejt. Krejt është u qo. Mundët më ropë lëjtë, që a kom pletë, mundët më ropë është. Egzona, nuk e dini se me dëgjuat, ku është duke jetuar aktualisht? Sotri ju, familja? Unë s'pa tha me maru shpitrej, po veç me renovu qëto që e kam. Qëto? Ku përjetoni përmentin aktualisht? Ku përjetoni përmentin aktualisht për vysin ka studio? Qysh ku përjetoni? Ku përjetoni përmentin familja ju? Qëto përjetojna, këto? Arben, është edhe një dhomë tjetër po e në gjashme si kur kjo, ku familja e ti po jeton në dhomën tjetër që është po e njëjtë si kur këto. Po, ashtu. A keni fëmi, a është e rrezikshme që të vazhdoni këtu, se tash jeni në lagështi, apo? Po, kena fëmi, tre fëmi kam, dy djemë në vojzë. Ata dy janë në shkullë, kjo komë shku mas ditë në shkullë. Është rrezikshme, po s'po kemi qa me bëbë, duhet me jetu. Mirë, a ka rrezik të shambër shtëpia me që ka i rrujë edhe nga lartë, a ke arritur bile këtë pjesën me verifikua, është të qëndrushme? Ka rrezik që shambër të pluqa, ka rrezik. Valoj, ja, une në përvejtje, po jetaj me frikë, po du me thonë, nuk po flaj, natën po rrizë gjuar, se po tukë në që po shambër. Mirë, i dashtën, a mund të bësh një zgjidhje të përkohshme të largosh të dikush i afërm, se duket vërtet situata serioze, nuk është...
Nuk mund qëndrohet aty, nëse ka hyr ujë nga lart e nga poshtë, nga gjitha anët. Për momentin hala s'kum bisedu me kërkan, po duhet më bëj zgjidhje, duhet më bëj. A ka ardhur dikush i komunës? Unë i kësha lutë tonë. Jo, hala s'ka orë kërkësh. Ku ishte saktësisht vendin, në cilin vend, si quhet lagja fshati edhe njerë? Lagja numër 6. Lagja numër 6 thirrët. Në Skënderaj, ja? Në Skënderaj, po. Mirë, ka ndonjë, shtëpia jote është e veçantë prej lagjeve? Rruga thirrët Hoxha dhe Kaçkinë. Hoxha dhe Kaçkinë, okej. Okay. Prej shtëpive tjera, ti je më në periferi, apo je mes shtëpive tjera? Qështë veçantë? Jo, një mes shtëpive tjera. Ta, na jem, këtë vlazni lakë. Krejtë, vlazni kam. Krejtë. E të tjera... Kjo është, se kjo është para luftë e marume. Para luftë. E të tjera, ju ka ndodhur në gjashëm? Jo. Jo, këty në ju, se këta janë me izoleme, unë jam me social. Për që ata, unë s'kam posë me, për me finansu. Mirë, nëse mund zhvendos... Si ka po kjo juve, këtë dhe jo këtë. Mirë, nëse mund... Ka po dhe këtë që kësër mund. Nëse mund zhvendos shkolve, është përkostisht... Shkollë, janë rëzik, për me shku mi mor drut, janë rëzik, mor zot. Që? Që kësërë? Që dhe shkollë janë rëzik, për me shku mi mor se drut i kam nalt, është rëzik. Nëse mund zhvendosesh aktualisht tek vëllezrit, të mos i lësh fëmijët aty se vërtet duket rrezikshëm. Po, mundam. Okay. Duhet mos zhvendos valla. Ekipa jon, zona ju do të flisni me kryetarin, Fadil Nura. Do duhet vi dikush të bëj vlerësimin më të shpejtë të kësaj shtëpie. Nuk më intereson dëmi, më intereson siguria e shtëpisë. Besoj që kryetari, komuna dhe njerëzit aktivistë atje në Skënderaj janë duke bërë punë të mrekullueshme. Do të ofrojnë, do ta shohin nga afër se rrezikshmërinë duhet dikush nga ekspertët. Unë i apeloj që të drejtë për drejtë do të vinë komuna le të shohin këse ku po jetoj. Qartë, e kuptova shqetësimin tënd.